zemra ime pravdă do. Se dașnia e vărtet, a sjegjat nuk jeton. Mesul e vede n-ai zer, edhe zemrën ta përullon. Se dașnia e vărtet, a sjegjat nuk jeton. Mesul e vede n-ai zer, edhe zemrën ta përullon. Bravo! Dior Krasniqi, bravo Dior. Hajde me neve të ashtu. Hajde këtu Dior, pa çara. Lumë shëndurët e lumë goja, bravo. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Veç pak sa ta marrë telefoni, nuk se ne po e shionim këngën edhe ishim duke sy këtu me valle. Dior, ti na e kolla atmosferën këtu, po e kolla edhe në përdasma kështu, apo jo? Se të pëlqen kjo lloj muzike? Po, me thonë drejtën momi, mu e më kënën, që kënën mëti, edhe me thonë, ku e ka njësë momi me kënu, e ku më përcilë shumë, a unë ka pëlqy edhe mu. Tani edhe unë e ku më hi me më shu sindit, edhe së djemë ku jam. Edhe të kam vetur, apo ja? Prej kur ja ke fillu të mësësh sindin kështu tamam, tamam? Ja ku më fillu për 7 vjetë, po tamam, tamam, 8-9-10 që shtë dishtë. 8-9-10, deri sa bonat praktikën. Ti ke njësur tashme, le themi të luash me sinte dhe të këndosh edhe në për ahengje familjare, në për dasma të ndryshma, për jo? Kur janë njëse me këto dasma? Dasma në po që e këmë bo, në më thëmë me momin. A o këmë po që aty i këmë bo në hopat e parë, a o këmë bajzhëm tashme dasma të tjerë, diku 10-10. Qësh jenë ditës e 10 vjeqarë me bu atmosferën në një dasëm? Osh në malë i vogël me bo në përdasë më muzikë, po dhe më kanë kërë më kanë po ata shikusë jam që ditë, ua qësh po banë muzikë, kanë arë në kanë po video, o një kënari për mu, ka që i vogël në shusë indi. Normalisht, do me thënë ti argëton qita të njërës si që bo një këngëtar i rritur edhe një këngëtar shumë i madhë. Po, a në fillim bese kishe emocion, apo jo, kur ishi që një dhe? Normal, unë kërë këmë dollë para gjithë aty shikus, me pak kishë në emocion, po tani me kalimin e kus. I ke kalu, i ke kalu. I kënë gjitha. Si të mësë e pas ke pasë edhe mami në ofrë, ka qeni më shtetja, ashtu që mi fillu hapat e para, po ti i ke një 10 vjeqarë, po përbesoj që sënimet i ki me vazhdu kështu edhe në tërmen, apo jo? Cilat janë komentet ma të mira, ma të qëdeshme në ashta që i ke marrë dhe më tash? Komentet ma të qëdeshme janë, për shumë, djallësht i e shumë i mirë, vish vazhdo, sukseset në gjithë jetën, ki një familjet me kollushme, i e me kollushme, për shumë, shumë mirë, pim shërësin dhe se përkëndësh, vish vazhdo, kështu. Të janë komentit e përgjithshme që mirë ti. Ajo që më pëlqenë më te për është që ti e shumë orator edhe flet pa pik problemi, pa pik emocioni, këtë e ke shumë mirë edhe bravo që onë. Tani ti ke vazhduar me pjesën e dasmave, vazhdimisht, a e ke nëzirë nga tregu mamin, vazhdojnë vetë apo shkom bashkë me mamin? Ma shumë me mumin, po dhe vetë kam jashtë. Edhe vetë, apo? Qëfar thot mami, dhe me thëndë njërë, po bore ti se unë ti nësova. Ndodhe dhe kjo, për jo. Tani, nuk e ti ti e në moshtë të vogël për të folë për të punët e pareve, po? Po. Këtë për kuriozitet pysin, ka njërës që t'japin pare kur shko në përshëmbrëmi, apo kujdesen prinderit për këtë pjesë? Prinderit kujdesen. Prinderit. Dhe o gjirë, si menagjirë. Po, na i bakshish të ka njep në i herë, kështu? Po, na i bakshish. Cili është bakshishë maj madhë që të ka njep dherit më tash?
Ndarsma. Ndarsma, ku do që ke këndu, ku do që ke qenë prezent? Po di tash... Qysh me i tregua, leje mbaj për vete, mbaj për vete. Nuk na duhet, nuk na intereson, po kryesor na fiton, apo jo? E ti prej kësaj moshe të vogël, e themi ke pare të tua që kujdesesh vetë. Me parë të mija, po mi menaxhon prindës, unë në guxoj sa që letë me menaxhu, se ale, i argjë shumë shumë. I argjë shumë. Për çka ki qep me i argjë ato pare që i fitën? Po, për punë. Për punë, po ani për punë mirë është? Për punë është. Për punë është mirë. Në fakt, na vjen mirë në fakt që edhe prindërit e tu, sa do që të lejojnë që na që është ta kesh pasionin tënd, për pashtu e janë edhe shumë të kujdeshëm, duke të qoqëruar gjatë gjithë kohës. I kemi edhe disa video që janë shpërndarë pashtu rrete sociale, ku ti ke shumë komente pashtu. E ka edhe faqen aty në Instagram, ku i ka videot e postume në përdasma që ka qenë. Ja, pra këto janë disa nga momentet në fakt. Nuk e dija i kemi me zë, po... Qa edhe me zë i kemi. Në ndasma të mdhaja që ka shumë i safira, për e që shkëndesh 200-300 njërës, atë vinë aty për që më thonë, aman, duje këtë këngë, bëje këtë këngë. I sojnë këngëtarë, taj këngëtarë mund. Këngëtarë i tia. Dhe vëtën jeni bashkëpunin kështu. Pëlqen kështu ma shumë me këndu, a me qenë në sendë? Apo mi përshtat dyjat bashkë? O me këndu, po dyjat së këtë. Së është keqa. Të dyja së është keqa. Do më thonë, zdi po mle pa fjallë. Definitivisht po mle pa fjallë. Të një tje i vogël, edhe këtu kishe një këngë për kur të që të martohesh, këshu diqka. Do më thonë, e ndjeva. E ndjeva shumë të këngë. Ti alaj vogël e për këto funë dhe martesave. Ka koha. Këtë këngë që unë i pëlqej, i kënaj, i banjë. Këtë këngë që si pëlqej, atë shumë vim. Pa tjetër, tani ti do rritesh, urem shumë e shëndet e gjitha këto. Do vazhdojsh tjesht të muzika, apo jo nuk do t'i ndash muzikës? Vish muzikës, derin fund. Derin fund. Si ka qenë vera e kalume sezoni, me qenë se ka ma shumë dasë? Do më thonë vera ma mirë, për gjitha vera po konë vera kalume. Vera kalume, e paske pas full, do më thonë. Full, e më pas. Sezoni arshëm, vera arshme? Alo ma shumë, tash, vish fukshe. Alo ma shumë. Dhe zërbimet jam bo, ha? Po, po, pitonë që të fillojnë më bo. Sa dasma i këtë aktu dherë tash? Alla, bobi mirët me ato, vëqeti që kom, bol, ka bol, bol kanë me dollë. Po tash, normalisht ti për shkollës e ke pushim gjatë verës, apo është e loshme për ty, sepse janë... Jo, se mësë një punë e baj me qef, ajo për mu nuk ka loshme. Nuk është e loshme. Qa me ndojnë shok të shoqet e tua? Kanë qenë ata nëherë pjesë aty në dasmave ku ke përfërmu ti? Njëherë o ko një shok më s'ka bërë, shumë ka të pas leo më bakëshish. A foa, bravo, shokë. A foa, shumë një, më bakë. Që e shoku vërtet, është taj që të leo më bakëshish ditën e dasë për s'kur shef që të performon aty. Po bese ti e pak i famë shmi i shkollës, apo jo gjithë njërzit? Ma i famë shmi i shkollë, jam. Ma i famë shmi i shkollë, bravo. Po me mësimet si shkollë? Më shumë një. Mësimi të kam shumë mirë, së nuk gëzëm e lëshu mësimi, mos i dim me mëshu sëndit, mësimi nuk gëzëm e lëshu. I kenajt gati edhe mësimit, mi knaqë shprejt edhe të mësimi, po edhe të sinti pun të mirë i ki. Mamaj, të sinti alewa mirë. Alewa mirë, dhe me thënë, janë një shembull shumë i mirë që ka një profesion, një hobi, dhe po ashtu nuk e le edhe shkollën, sepse mbi gjitha edhe shkolla është e rëndësishme. Mamaj, Me i rënë sintit. Mirë, super, tani do në lush edhe një pjesë tjetër një, se nuk plëmë pakaq. Edhe njerë, këthejmë atit të sintit, ne do të ashtë njerë, qa ki vendosë qa herë, Dior? A, ka me kënu kongën gjelozën të e bën nga hole. Gjelozia, gjelozia. Kur t'esh gati... Veç pak ta ndreqim aty për mduke ta, kemi me ndreqim qka për mirë, është mirë, është në regull. Hajde, s'kena për ty.
kishton, e di që të mungoj, edhe për mund të mërmali, e di që ata gjelozoj, për shëndet i krejej, që i falan nga lali. Bravo, Djarë! Për krejt ata që dojnë me të pozë ndosma, mundet me të shku në Instagram, apo? Trekona, që shekia të username-in? Numërin e babit, edhe Gjorgjit. E ki aty Dior Music, apo? Po, Instagram. Dior Music, hajde edhe njërë këtu Dior, dhe të përcjellim ta mama ashtu si gjduhet, nuk kam më kënga për të kënduar, apo jo? Dhe në një në baja vëllë në rëgove, si më shumë. Apo, apo, bine dhe ne aty, hajde edhe, hajde, po nuk dhe. Hajde. Një do kërcim këtu me ty, sepse jemi duke nash edhe jemi duke shijuar. Të me thënë, kjo duket si një këshu studio aeroplani këtu dhe, ja, i din gjitha, i regullë gjitha. Kam shumë zili për momentin, e? Deri sa ta regullë. Dasma. Nuk shkon dasma, përja. Tila është kënga që ta kërkojnë më tepër në për dasma? Këngën... Ase që njërzit kallën krejt, kur luna jo ka? Për shumëllë vole argohës, e malë kërë që unë kësejnë. Po, alë këngë kërë unë ba dasma, për shumëllë, sënë të kemi dasëm. Ato janë shëqendezin atmosferet, apo? Shif, ati e vogël, mu e... Tamam, dërsa 30 shti, bonja 25 vjetë, kur të martohë e mund, këtë që në këtë asma ime. Kuptohë? Në shala, e të moja të rojë, marë shpejt. Shpresoj jemi shumë ashtu. Kur të që ndodhë diorin e ki këtu? Pa tjetër. Kur që të lepënjotë, unë atë. Pa tjetër. Dior, parim dirë, shumë që isë. A kemi edhe një, dhe ta përmbyllim edhe një. Edhe një? Hajde edhe një, cilë ndonë me nabu, Dior? Për kamermonat, kjo ekstra. Në shmi më shua. Qështë dushte? Si duesh? Ti e i zoti punës. Hajde kameraman edhe regjia. Qësë këcani veç edhe ju, si au falim.
janë zgjuar, ata që janë duke na ndjek tash janë kthjell, sigurisht shumë i dashur me mëngjes. Në mënyrën më të mirë bashkë me Diorin. Faleminderit shumë Dior. Faleminderit shumë, shumë, shumë suksese. Inshallah sezonin full, çdo sezon kemi pas. Inshallah. Faleminderit shumë për ftesën. Ne të sy prej sot jemi shok. Dhe ti shoku më i mirë. Bravo Dior. Faleminderit shumë që ishe ti mrekullueshëm edhe uroj shumë suksese dhe shumë dasmë pse jo, edhe gjithat mirat për ty. Faleminderit për këtë. Faleminderit shumë Dior. Do shkojmë pak pa me Prishtinën se më pas do ta kemi lidhjen direkte me Shaun.